kur vetëm pak ditë na ndajnë nga çelja zyrtare e këtij sezoni turistik, duket se situata e përgjithshme ka mbetur ajo e një viti më parë, me një sër problematikash ende të pazgjidhura që me sa duket do të jenë bashkullëtare edhe të këtij sezoni turistik. Këtë herë vëzhgimi ynë prek segmentin dytësor rrugor nga rreth rrotullimi i Plebave deri tek proja Gajit, ku veç kapakëve të vjedhur, të pusetave, të kanalizimeve të ujrave të bardha, mungojnë dhe thuajse të gjithë kapakët e pusetave të instalimeve të ndryshme mbi trotuar, ku përvet për masat jo të vogla të këtyre pusetave janë kthyer në gratska tepër të rrezikshme për çdo kalimtar, ku situata bëhet edhe më e rëndë, sidomos natën, ku pakujdesia më e vogël mund t'i kushtojë jetën kujdo që kalon në këtë segment rrugor. Ky realitet kaq absurd është vërtet i patolerueshëm, jo vetëm se është i tillë prej shumë muajsh, por aq më tepër që flitet për një zonë turistike ku edhe vëmendja duhet të ishte shumë herë më e madhe. Për çdo kalimtar ky realitet është tepër zgjënjyes dhe po dëmton mjaft rënd imazhin e një qyteti turistik si Durrësi. Dëgjoj, nuk është një fenomen që po ndodh në moment në çast. Ky është një fenomen që ka ndodhur që në krijimin e rrugës, sikur u bë rruga. Sa u barrugat nesme ne janë vjedhur këto, edhe nuk vë dorë njëri që të interesojë dhe të qikojë. Dhe në këtë pikë fajin, për menimin tim, e kanë ata që grumullojnë vjetërsirat. Sepse ata e din që këto e materialet vjedhura dhe pse i pranojnë. Sa dëmton imazhin e një qyteti turistik si Durrës? Te i mase ndikon. Sa kaluam tani tha me që në natë këtu bje njëzit brënda, me vdek robi për një kapak pusete. Ska mënyra të tjera për t'i lidhura, për t'i gozhduara, për të që mos t'i heqin. Është shumë turpe, tani që vjen sezoni, vin turista, vin gjithë, vetëm gjithë rrugën këtë diskutoni. Pa ditur që do vi, që do na dilni ti përpara, habiteshim atje pa puseta, atje pa puseta, atje pa puseta. Nuk e di. Ka gjëra. Po. Që vjetë nuk e kanë hequr atje, një shtyllë erëzuar prej shtyllë elektrike. E kur mendon që kjo situatë është prej kohësh, bëhet akoma më shqetësuese. Shumë keq. Turpi ma tash që do bëjnë të zgjyre bukurive që po bëhet, gjitha këto ja prishin. Ska çfarë thua? Faleminderit. Tash me zgjedhjet e reja luftojnë ata, punojnë. Sa të marrin votime, ato votat. Pastaj shqetësuese dhe sidomos për fëmijët. Se esin mund të ecin e vetëm të shpëton nga dora dhe është e rrezikshme. Sa e dëmton imazhin e një qyteti turistik si Durrësi kjo situatë? Mos e pyet. Mos pyet për këtë, se letë fakti të regoj. Me të tila realitete, që për fatë të keqë nuk janë të vetmet, është e tepër të flasësh për një sezon turistik më cilësor dhe ndryshe nga një vit më parë, duke dëshmuar se jemi realisht ende shumë larkë një turizmi elitarë.